Gjatë viteve 1981, 1990, janë vrarë 183 qytetarë e 63 ushtarë shqiptarë. U dënuan 1346 ushtarë shqiptarë, kurse, për kundërvajtje politike, u përgjegjën 10.000 qytetarë. Mbi 700.000 u morën në biseda informative nga UDBA Jugoslave. Mbi 3.500 veta morën 250 sheku i burgë. Në vitin 1986, Kosova e kishte numrin më të madh të burgosurve politik në të gjithë Evropën. Në burgjet Jugoslave, më shumë se 80% të burgosurve politik ishin shqiptarë. Udhëheqja politike e Kosovës, nga vitin 1989 e deri në vitin 1989, ishte instrument në duart e politikës sërbe. Me vitin 1989, shpërthyen demonstratat gjithë populore për ruajtjen dhe avancimin e autonomisë. Minatorët në Trepsh, në shenjë proteste, u ngujuan në zgarfel për 2 javë rrjesht. Me 23 mars të vitit 1989, kuvendi i Kosovës i rrethuar me tanke dhe apelçimin për ndryshimin e kushtetuesës. Gjatë manifestimeve kundër ndryshimit të kushtetuesës, ran 30 dëshmor, u izoluan 254 intelektual dhe udhëheqës shqiptar. Selman Vojvoda ishte i biri i Nezir Vojvodës dhe i Shehide Vojvodës. Nezir Vojvoda një burr i urt, i ndershëm e atëtar i madh, i etur për liri, gjithmonë në çdo vend fliste për nevojën e organizimit, për ngritjen e vetëdijes kombëtare e për fuqizimin e rolit shqiptar. Mori pjesë në pajtimin e gjaqeve hapas hapi me Anton Çetën e shumë aktivistë të tjerë. Nëna Shehide një grua e fort, e dashur e mikpritse. Çdo herë e qetë dhe me plot mirësi, i rriti fëmijët me atë dashuri e ju fliste gjithmonë për heroizmin dhe për heronjët. Neziri ka qenë baba i Selmonit, ka qenë një person, një personalitet interesant, një burrë shumë dinamik, i zoti, i zgjut, i dashtën, po edhe patriot shumë i madhë. Unë kam pas fatin të njemi me familjen e Selmonit, qysh për vite 70-ta, prind, baba ime dhe baba i Selmonit kanë qenë shokë të gurbetit, e këna pas një raport mirë me familjen e Selmonit, ka qenë familje e respektu në ndrenic dhe gjithandej. Sidomës Bacinis ka qenë një burë, edhe nona e Selmonit ka qenë një nonë fisnike që gjithar kur këna shku në deja, në ka inkuraju dhe në ka prit ashtë në gravë, sasa që nuk e më ditë edhe që shmi akthy për atë mirësin e sojnë. Basin e zërë me nonën Shehide, me tjertë, janë konë shumë të fortë, kur nuk e ndërzue paraneve. Baba, për përthisa, për qëtë sene, për më duket edhe në tjetë me padik, s'kesh posë gollë. Se ka posë atë vëllitin që vish duhet me bodi shka. Selman Vojvoda lindi me 9 nëntor të vitit 1968 në Laush të Skënderajt. Ishte fëmija i 5 me radhë nga 7 fëmijet që lindën nga bashkëshortet Nezir Vojvoda e Shehide Salihu. Shkollën filore e mbaroj në Laush, kurse shkollën e mesme drejtimin kimi-biologji e mbaroj në Skënderaj. Ishte jetë shumë përdije dhe librin nuk e lëshën të nga dora kur. Pas shkollës së mesme u regjistrua në fakultetin Cehtaro-Metallurgjik në Mitrovicë në drejtimin teknologjik. Ndërkohë, i vije thjerrja për të mobilizuar në armatën Jugoslave në Petrinje të Kroacisë. Me shumë vështirësi, arriti ta përballoj jetën në armatë në vitin 1987-88. Pas kthimit nga armata, i vazhdon studimet me sukses. Grevat e minatorve, helmimit e nxënësve, masat e dhunshme, largimi punëtorve nga puna, vrasjet, torturat ndaj shqiptarve e nxitën pezmin tek Selmani, i cili bashkohej në çdo protest e organizim të protestave të studentëve. Me datën 20 shkurt, e njohur si e Marta e Përgjakshme, në ora 15, derisa kishin kaluar disa orë protest e revolt, u dha urdhëri që të shtihet mbi protestues. Selman Vojvoda ka qenë gjithdo herë
aktiv në ato të bime dhe në shkënte, në tregaj që une jam të shku kam, po shkaj bashk me punëtorët, ku do kanë shku punëtorët për të kërku drejtat të tyre, a ju ka bashkan gjitë. Selmoni ka qenë një djallë i dashur për të gjithë, me virtytet e larta. Karakteri ti e ka bo atë që të ofrej rrëdhë vetës shumë shuk, gjitha vise të rrëvë shqiptare. Një njëri i qetë, po një njëri që më shumë e ka dashtë lirinë se sa jetën e ti. Të Selmoni ka qenë frymëzuar edhe në shkollë, edhe literatura, edhe tregimet, edhe prindi, sidomos prindi. Po, unë si djali më i madh i Njerëzit edhe vëlla më i madh dhe vllaznia e tjetër pas meje, kemi qenë krejt 66 vllazën, ku ka bërë të vitën rrethona të ndryshme, po të nisë prej Selmonit, ai shkollën fillore ka kry në Vlahush, kërse të mesme në Skëderaj. Si në zansë, si thmi, si gjithë thirë qëto, në thonë ka qenë pak ma aktiv se në tjertë. Prioritet i ka dhonë mësimit pa shumë a senat tjertë. Kështu që edhe shkullën fillore ka kryme suksisit mira, edhe shkullën e mesme qashtu. Selmoni ka qenë i veçantë edhe në shkollë. E ka bërë një gjemper të kuqë me shqiponje në zezë. Krejtë kohën e ka bëjtë. Kur se ka desh? Gjatë shkollës mesme ka qenë bukur i zonë si dalum. Aj e ka kryta shërbim në Shtarak. Në Jugoslavi me vështërsi. Unë e kam qenë për vizitë. Kur ka po betimin në gjukon Petrinje, për mduket. Emë një jetina qyteti atje. Kam shku, kam vizitu. Edhe aty atë një rëfemi tina ka qenë që shumë i prekë si më ka bëjë bu shumë dhe sa ka përfundu ushtrinë, që më pa thonë tha basta problem me dollë në fund ushtrijës ta. Kemë provokime të ndryshme, kemë të lashe të ndryshme, po ma në fund me një kujdes, me një maturi, i të ka du një skajtë dhe e përfundoj ato që ai i ka posë si pjesin si frikë, i ka posë si do të ndodhë dishka. Mas përfundimit të shtrisë, si rrisoj fakultetin. Me Selmonin e këmë posë fatin edhe të jenë gjenerat në fakultet, në vitet 1988, ai ka qenë drejtimin e teknologjisë, në kam qenë metalurgji, dhe prej aty, dhej në momentin e ramjes, do më honë shumë periuda e kemë kalu bashkë. U konë një djali pashëm, e dënë të shkencen dhe gjithë vazhdimir bisedonim edhe për shkencë edhe për tarmen e vendit tonë. Qka drejë të Selmoni, për posë që ka do shkencën Selmoni, gjithë mune ka posë në zemër që është në këmëtore. Në atë kohë në vitin e dytë e fitum i dhamë provimet dhe bashkë në ramë në një dhëmë e numër 25. Në të bashkë në vitin e dytë jemi ka një dhëmë bashkë me Selmanove Godem, me sa më kujtohet kanë qenë edhe ata dy lapjan të Ymer Avdiu dhe Ramadan Blakqori. Ka pasë atë bashkëpunim të mirë edhe me njerëz veprimtarë të asaj kohë, se unë mboj menë që ka posë kontakt edhe relacionet mira me Ferhat Shalen, Sala Berishen, pasaj me lojnë dëshmurit Rasim Keqina, Dastan Keqinen, me tash dëshmurin Shefki Kuletën, Besni Kristelicën. Vite 89, veç fillu në protestat në loja, në qdo ditë gati. Dhe në atë kohë, ishte në ngjarja kur minatorët e stanë tërgut hynë në grevë të Uris
dhe unë gujunës nga fel edhe minator të keshnicës normal të gjithë të cilët ishtë të qëtën një kusht atëhere. Partistat minaturve që kërë kënë duhe që kërë në pështi në komë, unë apërë bëllisht në komë. Ajë ishtë Mitrovicë, baba me tjertë, glazën në komë të Skenderajë. Në vitin 88 u bë sipërmbrëmimi i kushtetutës të Kosovës që u bën në mosa të jashtëzakonshme pa pëlqimin e popullit të Kosovës. Edhe atëherë ishin reagimet e jashtëzakonshme të popullit përgjithësi. A ditë unë shkova më herët prej ligjëratave në konvekt. Ishë shumë me ata kolektirë dhe Selmoni erdhë mas një ura, nuk e di, e kishtë ndëgju një lajmë që u si përmjue autonomia e Kosovës e krahinës atëhere që ishte, që i kishëm vetë me të ato drejta dhe është hië ndërë, më kujtuhet ftyra ju kishë nëzihë, e pëtëm qaki nuk në u përgjegjë, tha, mas një momenti, tha, që mësë vetë për popullin shqiptarë të Kosovës, edhe ato drejta të una, në heqen tashtë, nuk e di që ka bojmë. Na atëherë bashkan gjetëm me minaturë dhe kështu që him grevoria. Në notën e parë e pa të mbohë greve në menë studentar, po kapacitetet e menësës nuk lejeshin me përbalu fluksin e studentë, pastaj kalum në lokalet e fakultetit gjetare metalurgjik, ato e pa të mbohë një farë të ndrejtën si shtab emergent, pa të mpru edhe disa kreveta dhe ka pos edhe mjekë e infermerë që në rrasë nevuje përshkak të greves përris me dhëndime në parë. A të Selmoni ka të regu vetën si është një ndere studentët kështë dhe me daluar në këtu aktivitete. Viti 1990 ishëm duke ndëgju semestrin e 4-t në fakultet. Kishëm përgaditjet provimeve, fillun pranvera me demonstrata. Unë jam këndjeni që ai vazhdimisht është të i përqit për thjeshtat. Jemi dalë ma heret se që shkojmë në menë, zakonisht e rrëthore se nonë ashtu, nësë më kujtuhet, u qelë ke menëza. Dhe Selmoni ka thonë që sot nuk po shkojmë në menë fare, sot po organizojmë diska tjetër. Dhe gjdo vazhdimisht salveshin studentet, Selmoni thuj ke sëd nuk po shkojmë në menzë, sëd po thuj nuk po shkojmë, tu shumue studentet dhe u boni numëri konsiderushëm, fa po shkojmë të komuna, propozon Selmoni edhe jemi njësë njërë spontane. Unë mund të them që ka qenë organizatori kryesori demonstratave të 90-s. Gjatë gjithë ditës, Selmoni me shok protestuan të komuna Mitrovicës. Brohoritje, thirrje, demokraci, liri, në tymin e gazlocelësit, të ndjekur me dhunë, por të pa trembur e të pa lekundur në kërkesat e tyre. Pas një aktiviteti gjithë dytur, në lojën latët e të bojri, kështu që ka ardhë nove i majhë Selmon Vojvodës, me vetur në ka marrë. Ajo shkon një moment i rastit, që që i kundi t'i shka. Edhe kur pisha Selmonin, një sretin, të rrimin, vishë kur mërinë rrugët. E nëllit thashe jo, ta përte një bloku ka, të stacioni e autobusat dhe tuneli, jo guma kanë kolla, jo qështu, edhe i ka një policia në gjithë me gas në qenë, janë gjithë natë atë. Edhe i marrë shtinë kjarë, hajtë i për mu pra. Nuk përshë me depërtu me dollit të Skenderaj,
prej atyshit i akthyja prej për vështre, ne për Galicë dhe pas, në shpe, shkum. Atë natë kem shku në shpinë e Selman Vojvodës, kem bujt dhe kem punu në detyra se bashkëpunim ta kam pas provimin në strejtë e Selmani, e kam pas provimin e kemisë. Në strejtë e qëndrojtë e shtëpia Selmanit deri të hënën e 19 shkurtit, po a ditë së bashku me Selmanin shkuan e Mitrovicë për ta paraqitur provimin e kemisë. Me diqin të onën me në gjesë. Tharë, pithëm rrënë, a dhe se rrënë këtu për të shpërë tani, thejen pak se anët jasë, nuk me shasë me impunu anën asë një nëjë. Edhe ma shkërë të shkunë për Mitrovicë. Selmani e për cjellë shokun e ti, ndërsa vetë mbetet në Mitrovicë për të përgaditur për protest dhe njëkohësisht për provim. Më ka përcjell deri stacionit dhe ende kom të freskët më besoni atë përshëndetjen që edhe kur kom hyp, tu nisë treni uniske, a i vazhdimisht të më përshëndet me dorën lartë edhe në gjithashtu dhe ma nuk kena parë kur. E mortja e përgjakshme. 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 Me 20 shkurt do të thotë në mëngjes, në orët e hershme të mëngjesit, në derën e dhomës numër 45, ku ishëm unës bashku me Sulme Metin, në dhomë trokitë në derë dhe hyri Selman Vojvoda, student i teknologjisë, mua ditë do të taj kishtë të provim në kimi dhe së bashku me Sulen mërën rrugën për në provim. Ditën e protestës, fillimisht, Selmani shkoj dhe u paraqet në provimin e kimisë. Nga aty e mori rrugën për në protest. Atë dit, në autobum në amfiteatrin ANE, të fakultetit Zetërometallurgjik, një pjesë, pa posë shumë studenta, që mëj me thonë që i kanë zohë amfiteatri, o kope amfiteatrit që i kanë zohë ka posë kapacitet e matë mëja, edhe një prej organizatorve, zjatë ka qenë e Selmani me shumë shumë tjerë, edhe në prishëmtu të si me vepru. Po, mas një kuë nga veç fillum protestën, ndullum në rrugë, para fakultetit e vazhdum pjesën pusht, të tregu, policia ka qenë protestë masive, nga kanë përkra edhe qytetarët e Mitrovicës, masënej kanë arrit policia me nëndonë dy grupe. Një grupe kanë orientu pe tregut pusht dheri të stacionit trenit, që i kanë detyru, më kanë thosu që i kanë detyru me dhunë me ypë në trenë, një ura zi sa ko treni për fushë kësu, që me orientu që sa ma pak me kohë turma, një pjesë tjetër ke vazhdu për pjetë ka stacioni autobusave. Turma e madhe e protestuesve i trembi policin të cilët fillimisht i ndanë tek tregu në dy grupe. Pastaj, një pjesë e fotën në stadionin e qytetit dhe gjithashtu tek stacioni autobusve i ndanë për sëri në dy grupe. Kur kemi shku në pjesën e afër të stacionit të autobuseve, do tëtë kemi hasë edhe në forcat policisë, të cilat do tëtë kanë ardhur me automjetët të randa, me autoblinda, dhe ne jemi shkëput dhe jemi ndarë në dy grupë. Grupi i parë ka qenë që është nga ura e gjakët ashtë të quë, kurse ne kemi hyrë në këtë pjesën e tavnikot. Pjesa dërmuse kene a qenë mjurën e gjakot. Pjesa tjetër ka qenë atë kraon atje edhe në këtë pjesën ka stacioni ku tash për para e thëshëm tavnikut, tash këtë emnin Iliria. Ato i kanë fillu protesta dikon rrëth orës nëse nuk gaboj, se ka kalu një kohë gjatë 30 vjetë,
orës 11-12 aty pare, ka fillu protesta. Zakonisht ata kur dëshin me nasulmu, u mledhëshin gjithë policia u ofreshin ofer ato në autoblindave dhe atëherë kur u mledhëshin, filloshin me sulmu me armë. Kur u ndale ato krizma, u ndalën i ngrit në kamë. Edhe më këthi mrapa e këm pa, shtrin për tokë. Jo këm afru, kër e këm afru, ofer këtë në kitë pjesë. Të qitë pjesën e kokës e kishë pas një plëmë. Edhe me kitë dorën e dhja, se këto faktikisht e kisha gjysëm ose të thëmë 90% paralizume, kam tentu me të rjekë zvarë. E këm përvu që me të rjekë, s'ku mujtë me të rjekë edhe këm thirë një, aty t'je një ofësha një Skender, Skender Meha, edhe këmë thonë Skender hajde ndihmonë se s'po mujtë të rjeku. Kur mu ka afru Skenderi, më ka thonë ku shoky, nuk e njefë thashon. E të rjeku, edhe më ka një muë në 2-3 quna tjerë, e kena morë, e kena qitë në krahin tjetërës të ures, po në fund, në cep tjetër atje. Këtu, ku ishë vrakë edhe ishë tri, ka qenë, mund të them, një 2 litra gjakë që ndërë tina aty. Kur e kom tërhjekun, atëherë më ka prek edhe në robat mija, e kom pasun për duhet mirë një bluzë me vijat kaltër ta të kuqe edhe të bardha. Edhe mu gjakos krejt trupi mu me gjak tina, kur e kena lëshu në tokë, i kom thonë masës, se fillu ndo qika, do gra, do aty me qajt, apo njeh kush, më kanë thonë jo. Atëherë, më kujtohet mirë, ja kom marrë, e ka pas një jakne gjaketu lëkures, edhe ja kom zbërthy patentin, e ja kom fut dorën në gjep. Kur ja kom fut dorën në gjep, e kish pas një indeks, sa e kish qenë student me sa më duket mu në fakultetin e teknikë të në Mitrovic, edhe vetë, edhe i kish pas 200.000 dinarë në atë kohë. Më kujtohet fort mirë, edhe ku morë ja ku më ledzu e amrin. Selman Vojvoda, kaq, edhe ja ku më byrë. Qysh ja ku morë, ja ku më fut prapë në gjepë, ja ku më shelë patenten, edhe i ku më thonë një shokut atë, hjekë atë majicën t'ja pështjelëm kokën, se kokën e kishë kamë rapa, shumë dëmtume. Shaj tjetër në trupë nuk i ku më po për më, në qatë moment. Edhe këna fut një makinë në doke tipi lada nëse zgaboj e barë, edhe kanë që për Skënderaj. Blokimi tërë qytetit dhe pamundësia që vetura me trupin e Selmanit të deportoj në spitalin e Mitrovicës, bëri që ata të niseshin për në spitalin e Skënderajt. Kur vrotha shku me gjaku i ti, orë një plak në moshës 70 vjeqare, me plesë, kur s'ka se harroj, edhe më ka thonë, qka u bo, qa e gjakosa, prap ty, thash jo mu jo, po kjetëri. Po kush ke ajtë, thash unë nuk e njof, një djali Skënderajt, ko unë Skënderajt. E kanë gjirë një faculet për i gjipi, dë barë, jo këto të letrës, po faculet të aman, e ka morë raj plak, edhe kanë morë, e ka prejkë gjakun e ti, aty ku ishë venim i gjakos. Edhe kur nuk e harroj, ka këthy kështë të tha, këto fjalli ka thonë. O biri jem, nuk ka gjak të humbën. Edhe ka morë për faculet e ka fut në gjemë. Selmani ra për të mos vdekur kur, por protestat nuk undalen. Se cili person që njoftohi për vrasjen e ti, vetëm frymëzohej edhe më shumë. Unë isha në protestë në Ushtre, Selmoni ishte si student, ishte në Mitrovic, Boba ishte në Skënderaj, në atë lanë tjetër qazimin. A ditë që ka ndodhë, nuk e di as zotje ka deshtë, as qështë kemi qenë në Skënderaj, se a ditë na kemi dalë me kretë në zonës, 3.000 në zonës shkollës të mesme, edhe punëtorët edhe kretë kanë dalë në protesta. Protesta me protestu kundra
kundra masa që i mori Serbia në Kosovë. Na kemi qenë, atë që thashtë, ashe ka deshë Zoti, unë kam qenë i pandashëm që a ditë me Nezirin. Edhe tuba e masa e studentëve, më bëndoj e nëzonsave kretë, kemi qenë ka shpia kulturës. Atëherë kanë qenë halon dhe tyrë kanë qenë policia, ka posë e polisë shqiptarë. Apelojshin, bo, largonu, heqin, se po vinë, që kanë dërmorë Mitrovicë, kanë dërmorë Mosa në kretë Kosovën. Aso kohë ka qenë komandant i stacionit policisë Azemgashi nga Krushevci, shqiptarë. Dhe unë nuk isha shumë larg nga Agja, që pas një kohë do të quhet, do të komandanti i QK-s do të paladin. Dhe nuk i thekë në emën, edhe pse njëfke me emën paladin, Azemi ja bëj kjo, oj mësteqe, është ka vjen edhe helikopteri tani për me ju shpërnda. Kanë arrit gëpterët e kanë hullë lësjes, atër e në shpërnda. Unë jem tërhek me Nezirin, ofër kioskës, ka qeni kioskë atë në qendër, jemi pështetë, edhe shumë kush i fshikë pak së sytë pej timit e pej, ka arë një djallë. A ka arë një djallë, ka thë basi Nezirë, hajtë thë se Selmoni nuk është diçka mirë, thë është në kanë prunë në spital këtu. Edhe për më do këtë për shëf, ja ka bo plisë qështu, thë ja përdi që a pas ka ndohë. Peket duke eskalue dhe të protesta për shkak se morëm informacionin që Mitrovic është vra Selmoni. Përfundon protesta, unë ofër të dojtë. Shkoj të dojtë, ko shkoj për rrim, më dojtë aty, po vinë do këshri dojtëve të polë aty nga atë. Edhe po më thujnë, së po thujnë më kur që po pisho, vinë, dolin, nuk e disha shka ka zi, dishka për tham nuk në regull të dishka, dhe nëse dishu në drej atmosfera, këtë edhe në. Edhe ta marë në fund, për më tojnë vëllaj që shtë është Selmoni, thëtë. Po është në vëllaj, thëtë, së më të rëvicë. Edhe marë në fund, ne e për momentin aja ishtë jana, ka pletonë, dukër, po e dukësh. Ma shkur tani, i kështë një dojë që përësha me to, e kështë një kërë më të përë dhe është të me fillu komënë, me shku i atë asoftë, shkëmë e kërë, përshkëmë e kërë, ka të talë, këtë më unëm, se ishtë në fukët pashtrua, atër. Ma në fëndë, dikon rrëthurë asë nëmë, në mërivat e shpija. Prendë atë, ma krabo, me që të duhe, shpilatë atë të shpija, që shkëndohë e punë. Nuk e di cilë radio, edhe informatën e dhimshme që Selman Vojvoda u vra. I shko e morë të këpshme për neve, kur e i ranë pluma Selmanit. Ka pas momentet kur autoblinda do tëtë ka shtën në drejtimet të ndryshme, dhe për fat të kesh atë ditë, do të thotë është vra studenti Selman Vojvoda, një patriot, një guximtar, një trim, një liridashës, një njeri i cili me figurën e tina të regon shumë. Trupi i Selman Vojvodës u dërgua në Prishtinë për obduksion. Përgatitjet për varrimin e tij filluan më njëherë. U lajmrua përmes radios, përmes televizionit, e deri tek thirrjet dërmëder. Profesor, student, aktivist e mësues kontribuan që varrimi të jetë sa më madhështor. Është varrimi i parë që përveç burrave në të marrin pjesë edhe gra e fëmijë. Mbi 200.000 persona
llogaritët të kanë qenë pjesëmarrës në varrimin e Selman Vojvodës. Fillon me orë për gjitha vise, me thmi, me gronë. Kujtohet si sot edhe dita e ceremonia e varrimit dëshmorit se Selman Vojvoda dhe një mas jashtëzakonisht e madhe që smahat men që ka pas mas matë madhe, masive. Sepse ishte fillimi, ishte ajo ndjenja të gjithë ne që të vlon të gjakun vena për një livizje gjithë populore kundër një regjimi siç e kemi pas Serbinë. Të varrimi kur kemi shku të varrët, ato është një vend pak i vogël në të. Njerëzit ishin hala gati të shtëpia, ka masa, po kanë qenë ndë, qashtu për qashtu kanë qenë ndë mikrofona, kanë qenë këtë që unë digjën të bukur larkë shtu zere të dhime. Edhe për binë, ka qenë rastësiju që dhu ato, se nështë asë kështë të mujtë, ka qenë një furë tulla dhe dini që është furë tulla, që kanë pjek tulla për para shtu. Edhe atë e kemi shfëzue si binë e kemi bërë. Dhe mën të pjesëmarsve në këtë varrim, Kryesisë Republikës Socialiste Federative të Jugoslavisë, i dërgojmë këtë protest për shkak të gjakderdhjes dhe dhunës që po ushtrohet kohëve të fundit mbi popullin shqiptar të Kosovës. Nga Fakulteti i Dletarisë dhe Metalurgjisë kemi shku bashkarisht me krejt studentët për të marrë pjesë në varrimin e studentit tani më dëshmor dhe hero i Kosovës, Selman Vojvoda. Kjerë një vërim shumë madhashtur, fol gjithë publik. Kështu që kjerë promosa shumë gëllaja, një mënyrë në izoldum të një pak atë dhim dhe shpirtore se... Pasi djali u ka shërbyrë gjithë ti publik nuk e di për shka, njeri u më mërzitë. Gjërat personale të Selmanit, së bashku me librat e tij që i donte aq shumë, mbetën në konviktin numër 2, në dhomën numër 25. Për mua u kon pak e vështirë. Se e kum pasur në dhomë. Dëmë të teshat ishin në dhomë teshat e tij, po tashtë nuk di shumë qysh një avoje, erdhen një grupi studentve. Mas një mujve, njërë të organizune, një grupë studentat, ka pas për gjitha visëve. Shqiptare, kem shku me a dërgu të ishat në shpe. Selmani na mësoj si vdiset për kauzën e lirisë. U bë kurban për rrugtimin ton. Sot dhe gjithmonë, Selmanin të ta kujtojmë si studentin që hyri në provim, ra heroikisht, dhe pas disa ditësh, i doli emri në list si studenti i parë që dha provimin. Love you.